Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën teknologjie, informacionit dhe komunikimit për klasën e 7, do të flasim për temën mësimore kërkimi i fjalëve ndërmjet research dhe shtimi i clipart-eve. Ndonjëherë brenda skedarit ton të Word-it ne mund të kemi disa fjalë të cilat nuk i kuptojmë mirë. Dhe do të na duhet sigurisht që të hapim fjalorin për të parë sinonimet apo antonimet e fjalëve të ndryshme. Por aplikacioni Microsoft Word-it na vjen në ndihmë përmes një komande shumë efektive, e cila është praktikisht komanda research. Pra çfarë mund të bëjmë ne përmes research-it? Për çfarë na vjen në ndihmë përdorimi i research-it? Për të gjetur kuptimin e fjalëve të ndryshme. Ku ta gjejmë të pozicionuar këtë lloj komande? Komandën research ne e gjejmë tek menuja review. Te grupi Proofing dhe aty duhet të klikojmë mbi Research për ta përdorur atë. Në të djathtë të monitorit do të na shfaqet paneli i punës së Research-it dhe çfarë do të bëjmë aty? Në rubrikën Search for duhet të shkruani fjalën për të cilin po kërkoni kuptimin e saj. Në rubrikën All Reference Books zgjidhni njërin nga opsionet e fjalorëve apo të faqeve të internetit në të cilën dëshironi të vazhdoni kërkimin, dhe më pas në panelin e punës do të shfaqet rezultati i kërkimit. Pra, komanda Research vini re, gjendet e pozicionuar tek menuja Review, brenda tek nën grupi Proofing. Po ta vini re, ky është një Word i vitit 2007, le të themi, pra një version i Office-it të 2007-s. Ndërkohë gjatë kalimit të viteve, sigurisht që edhe paketa e Office-it ka pasur disa ndryshime për të cilat do të flasim pak më vonë. Në qoftë se ju do të klikoni mbi komandën Research, është pikërisht kjo dritarja që do t'ju shfaqet. Dhe çfarë duhet të shkruani këtu? Në pjesën e sipërme duhet të shkruani praktikisht fjalën për të cilin po kërkoni dhe më pas të përzgjidhni llojin e fjalorit apo pjesën në të cilën ju doni të realizoni dhe të vazhdoni kërkimin tuaj. Edhe në pjesën e poshtme të saj do të dali sigurisht edhe kuptimi i fjalës të cilin për të cilën ju jeni duke kërkuar. Por në pjesën pak më të zhvilluar në paketën e Office-it të vitit 2016, disa prej këtyre cilësimeve le të themi se kanë ndryshuar. Dhe prandaj Research-i aty nuk figuron më brenda kësaj menuje, por kanë ndryshuar dhe është zëvendësuar me diçka tjetër, po aq të përdorshme. Çfarë duhet bëni? Zgjidhni dhe selektoni njërën nga fjalët për të cilët ju po i kërkoni kuptimin. Pozicionohuni tek menuja Review dhe tek nën grupi Proofing zgjidhni pikërisht atë që lexon Thesaurus. Dhe në këtë dritare dialoguese që aktivizohet më një herë, juve do ju dalin çfarë? Do ju dalin antonime apo edhe sinonime të fjalës për të cilën jeni duke kërkuar. Pra, është vërtet praktike. Supozëm se jemi në një moment tjetër. Hapim një dokument dhe një skedar të ri dhe pozicionohemi përsëri tek rubrika Review. Vini pak re. Në këtë lloj dritare, në dritaren dialoguese Word Options, ju mund të përcaktoni se çfarë lloj gjuhe doni të përdorni për korrektimet gramatike të tekstit tuaj. Nga ajo lista që u shfaq, ju mund të zgjidhni Albanian dhe ta vendosni atë si një gjuhë preferenciale. Bëni një restart të aplikacionit të Microsoft Word-it, pasi ta keni përzgjedhur gjuhën tuaj në mënyrë që këto ndryshime të marrin efekt. Prisni sa aplikacioni të rihapet dhe pozicionohuni përsëri tek menuja Review, tek Language, përzgjidhni Set Proofing Language. Zgjidhni dhe nga kjo dritare dialoguese gjuhën Albanian, që i përket edhe gjuhës tonë mëm. Dhe në qoftë se ju do të donit më pas, mund të përkthenit edhe të gjithë tekstin që ndodhet brenda skedarit tuaj duke përdorur menun Translate. Por pjesa e Thesaurus nuk është ende aktiv për gjuhën shqipe. Megjithatë ju mos u shqetësoni.
mjafton të instalone një paket të gjuhës Shqipe për aplikacionin tuaj të Microsoft Word-it dhe një pjesë shumë e madhe e korektimeve do të bëhet në mënyrë automatike. Klikoni mbi Install Additional Language, zgjidhni gjuhën Shqipe, klikoni mbi butonin Install dhe vini re se si do të hapet website-i i Microsoftit, i cili ju kërkon që të shkarkoni fillimisht paketën e gjuhës, paketën në gjuhën Shqipe për versionin tuaj të Office. Klikoni mbi Download dhe më pas vazhdoni me hapat në mënyrë që të instaloni edhe paketën e gjuhës Shqipe dhe të përdorni atë në aplikacionin tuaj. Një tjetër komandë që përdoret mjaft gjerësisht është edhe komanda për shtimin e imazheve të ndryshme. Cliparte. Çfarë janë cliparte? Cliparte janë disa imazhe grafike të cilat ne i gjejmë të pozicionuara në menun Insert. Si shtohen këto klipartet? Mjafton që ju të pozicionoheni tek menuja Insert dhe tek nën grupi Illustration, ju do të gjeni pikërisht komandën Clipart. Mjafton të klikoni mbi këtë buton dhe dritarja dialoguese që do t'ju shfaqet është praktikisht kjo. Si të shikoni, kjo lloj dritare është ndarë në disa pjesë. Në pjesën Search for, ju duhet të shkruani emrin e objektit apo imazhit për të cilën ju jeni duke kërkuar. Po të klikoni mbi Search-in, ju mund të bëni një filtrim të kërkimit tuaj duke kërkuar në koleksione të veçanta. Në pjesën Result should be, ju jeni të aftë të zgjidhni formatin e clipartit për të cilën jeni duke kërkuar. Dhe më pas, pasi të jepni Go, ajo që do ju shfaqet, në pjesën e poshtme të kësaj dritare janë disa imazhe. Çfarë duhet bëni ju? Mjafton të klikoni mbi njërin prej këtyre imazheve apo cliparteve që ju doni të shtoni, dhe ato do të shtohen automatikisht brenda skedarit tuaj të Word-it. Por në Office-in e 2016-s, praktikisht edhe butoni i clipartit është zëvendësuar me një buton tjetër. Me cilin buton do të thoni ju? Pozicionohuni tek menuja Insert dhe zgjidhni Pictures Online Pictures. Në këtë lloj dritare dialoguese që u shfaq, ju keni dy mundësi: ose të shtoni foto nga kompjuteri juaj, ose të shtoni një foto apo imazh duke përdorur motorin e kërkimit Bing. Shkruani emrin e imazhit të cilin ju dëshironi që t'ja bashkangjisni skedarit tuaj të Word-it dhe më pas klikoni mbi Insert. Por në qoftë se ju dëshironi të shkarkoni clipart, mjafton të shkruani fjalën kyçe clipart mbas çdo imazhi. Dhe në këtë mënyrë ju keni mundur që të shtoni edhe clipart brenda në një skedar Word-it të versionit 2016. Veprimtaria të cilën ju duhet të realizoni përsa i përket temës së sotme mësimore konsiston në: zgjidhni një temë mësimore në një lëndë të çfarëdoshme. Shkruani një tekst në Word dhe për fjalët kyçe të tekstit përdor imazhet, ose duke përdorur komandën Clipart, ose duke përdorur komandën Insert Pictures. Veçon nga teksti disa prej fjalëve kryesore. Me ndihmën e komandës thesaurus, kërko disa kuptime të tjera të kësaj fjale. Kjo është gjithçka që ne kishim përgatitur për temën e sotme mësimore. Mezi prestë, shihemi gjatë temave të ardhshme. Mirupafshim!